Po sa e vështirë, o Zot, sa e vështirë. Me stilin One Man Show, kryeministri Edi Rama shpalosi idenë e tij se si mund të joshë qytetarët për të marrë votat me 25 prill, duke u servirur sfidën e pandemisë. Shefi i mazhorancës nuk ka një datë se kur do të nisë vaksinimi në masë të popullsisë, por e sigurt është që do jetë një nga armët më të forta të tij për fushatën elektorale të partisë që ai drejton, dhe synon të hyjë në historinë e pluralizmit me një mandat të tretë. Ambicia ime, ëndra ime po doni, është që sezoni i arshëm turistik të jetë i lehtësuar për shkak të një vaksinimi intensiv. Mars, prill. Nuk ka një plan vaksinimi të qartë apo premtime të reja në sektorin e shëndetësisë, por Edi Rama kërkon të marrë votat e qytetarëve duke përdorur shërbimin e bluzave të bardha gjatë këtij viti të vështirë. Dëshira e shefes së infektivit për të përfshirë në politikë ka gjetur gatishmërinë e kryeministrit për ta rekrutuar atë në listat e Partisë Socialiste. Komandantja e vijës zjarrit të vimene, jo për të bërë deputetja e radhës në një grup deputetesh dhe deputetesh, me shumë knajsi morëm aprovimin tëndë, dhe tja fjallën që ne nuk duham që ti të bërë si ne duham që ne të bëjmë si të. Rama nuk haron të thosh qytetarve që alternativa e Partisë Demokratike është një hap pas, dhe këtë e bën duke përdorur qëndrimin kritik të një doktori, të ish ministri demokrat. A mundet në këtë utkryq ti besohet fati i finales kësaj lufte? Atyre që qysh nga dita e pare kësaj lufte zgjodhen të bëhen aleat me Covidin. Doktor Arim Kosova, dele thot se ku janë ata në raport me këtë luftë? Pakur para se të bëjë publik lajmi për përfshirjen e Ajata Çomos në ekipin e Partisë Socialiste për zgjedhjet e 25 prillit, mjeku infeksionist Tritan Kalo me anë të një statusi në Facebook njoftoi largimin e tij nga Komiteti Teknik i Ekspertëve. Ai akuzon infektimin e bluzave të bardha nga politika, duke hedhur dyshime edhe mbi vendimet e Komitetit të Ekspertëve për menaxhimin e pandemisë në Shqipëri.